Kjo ishte vetëm një pik floriri nga qarku i Gjirokastrës. Ku ne, si numri 5 i Parti Socialiste, jemi 5 shok. 5 shok me Anilën nga Lugina e Përmetit, me Shqyqyriun nga Zemra e Toskëris në Memaliaj, me Tërmet Peqi nga Zemra e Laboris në Tepelen, dhe me Piro Dhiman nga Zemra e Lungjëris dhe Qafa e Pazarit të Gjirokastrës, bashk me mua nga Libova dhe Kala e Gjirokastrës. Nuk ka asnjë dyshim që këtë këngë që ju dëgjuat sot nuk e kemi bërë për këtë ditë. Ka kohë që Golikja Upi që ju e dëgjuat dhe gjithë Labëria, gjithë Gjirokastra, nga Dropulli në Memalia, i Përmet, e Këlcyr, e Tepelen, e këndojnë. Sepse kemi punuar të gjithë për këtë ditë. Kemi 12 vjetë që punojmë. Por, ndryshe nga fjalimet dhe konferencat, ne në qarkun e Gjirokastrës flasim me zëmër, me këngë, me pasion dhe sidomos me punë. Sepse nuk mund të jetë tjetër me Gjirokastrën, me 7 bashkitë e veta, që sot është modeli më i artë, flas prap modeli më i artë se çfarë është në gjendje të bëj Partia Socialiste dhe vizioni i kryeministrit Edi Rama. Çfarë është në gjendje të bëjnë shqiptarët kur ju jep dorën, pikën e floririt, ta kthejnë në një mal, siç është Gjirokastra, që sot është zemra e turizmit, pasaport ndërkombëtare. Qarku i Gjirokastrës ka një nga urat më fantastike të lidhjes me Europën. Kemi Bashkinë e Dropullit dhe dua nga ky shesh të falenderoj dhe të përshëndes një pjesë të mirë të bashkëdhetarëve tanë në gjithë botën, po sidomos në Greqi, ku kemi familjet tona që për të parën herë kanë mundësi të votojnë, jo thjesht për veten e tyre, jo thjesht për shtëpinë e tyre, po për Shqipërinë Europiane dhe Gjirokastrën Europiane. Kjo pikë e floririt, që është Gjirokastra, ka ngjyrosur edhe yjet. Jemi një ndër 12 yjet e Europës, një ndër 12 qarqet e Europës, që pas një dilemë do të marrim më shumë vota për Parti Socialiste se 2021-shin, më shumë vota se në 2023-shin, do blindojmë dhe i kemi blinduar 3 mandate dhe po synojmë mandatin e 4 për një rezultat historik 4-0. Rroft Gjirokastra, Përmeti, Këlcyra, Dropulli, Libova, Tepelena dhe Memaliaj ju përqafojnë të tërve. Fitore dhe suksese!